Unë gjykoj që është një mundësi fantastike sa herë që një qytet merë një titull europian. Janë disa tituj kryesorë, kryeqytet ose qyteti i kulturës, i sportit dhe i rinisë. Të janë rethemi janë tre tituj kryesorë që garojnë qytetet. Jo se titulli të detyron të bësh gjëra që ti gjithsesi mund të kishe bërë plan dhe ti bëje, po sigurisht që ti jep një stimul. Për shembull, ajo që kuptova ke vit i rinisë, po më thoshte profesor mentor Petrela, gjithë shoqata e neurokirurgëve të rinj që bën një mbledhje vjetore, vendosi ta bënte në Tiranë se ishte titulli. Dhe shoqata e ose federata e taekwondos apo e peshkritjes i bëri gjëra në Tiranë sepse ishte titulli. Sidomos për moshën U21-U18 që janë moshat rinore. Kështu që ndonjëherë titulli të sjell disa benefite, ku ti çunat e kuptojnë më mirë, është pak si motorino. Pra, është ajo shkrepja që ndez një motor më të madh. Kështu që tamam bën një shkrepje të disa aktiviteteve që organizon ti dhe pastaj krejt papritur zbulon apo zhvillon të tjera që vetë organizohen dhe s'ke lidhje fare apo nuk ke përfshir hiç në këto aktivitete. Kështu që këtë botën e sportit e kam njohur shumë, sidomos me këtë partneritetin e ri që kemi me Komitetin Olimpik Shqiptar, me Fidelin dhe gjithë skuadrën e tij, e pat atë manifestim të jashtëzakonshëm në arenën kombëtare, me gjithë klubet sportive nga gjithë, më kujtoi atë kohën tonë ku klasat atletikës, klasat sportive ishin në mod, kur i thonë, po ki parasysh ne jemi brezi i fundit që mban mend komunizmin, pra edhe farën e Kosit, edhe radhat e bukës edhe të qumshit e të tolonave, dhe ne shkuam brenda gjeneratës sonë, tani jemi bërë të dy baballar, po shkuam nga brezi që s'kishte mjaftueshëm për të ngrënë, ke brezi ose ke gjenerata ose ke popullata që problem numër një ka obesitetin, ke fëmijët. Ndaj dhe e shof jo shumë për sportin elitar. Pra ne kemi bërë pafund dhe do vazhdojmë bëjmë pafund për Luizën atletik, për Larën që tani po shkëlqen, dëgjova kishte dalë 20-ta në botë. Pra filloi 15 vjeç e 60-ta, 16 vjeç është 20-ta, është vetëm çështje kohës ajo të bëhet kampione bote. Për Brikenin edhe Erkandin që kanë tituj dhe Europian edhe botëror në peshngritje, për Izmirin gjithashtu në atletikë edhe në kërcim si gjati, për Selim Kanin që është sot kampion bote në mundje. Sporti elitar edhe prej rastësis ose koincidencës që ekipi olimpik shqiptar në fakt është Sport Klub Tirana, edhe ne jemi financusit kryesor. Kjo është tjetër gjë, pra është edhe kjo, po kryesisht do jetë sporti komunitar, pra që çunat tanë të shkojnë në klasë sportive, që të inkurajojmë të gjithë prindrit në të gjithë ato palestra që janë hapur, shoqata që marrin fëmijët, është një ambient i sigurt, do i bëj ata jo vetëm më të zhdërvjellë dhe më fit nga ana fizike, kur ne kemi sot problem kryesor obesitetin, smundjet kardiovaskulare, unë besoj që do jetë një mënyrë ideale për të trajnuar karakterin e shoqërisë tonë. Pse them këtë? Unë besoj që muskuli kryesor që servitet nuk është muskuli fizik, po është muskuli i moralit dhe i karakterit tonë. Ne duhet të mësojmë të rinë tanë që jeta ka humbje, jeta nuk është vetëm lartë, lartë, lartë. Në njerë bie dhe dërmohësh, ke një fatkesi në familje, vjen një fatkesi natyrore, jeta i ka dhe rëzimet. Jeta ka dhe fitore shumë, po nuk do thotë që duhet jemi arrogant, edhe të shqypim tjetrin, ose si shtoshim ne kur ishim të rinë, të cilemi si ku kemi të shiru Tiranën. Kështu që në këtë sens sportit mëson këtë karakter dhe mëson lojën skuadër. Po të shikosh edhe shumë për këtyre që the këtyre kritikve që citove. Un, okej, më okej, ti di dhe për tërmetin, edhe për pandemin, edhe për vaksinat me qip, edhe për tokën e shesht, po kush fjala ne, se du tjetë ne, pra, si shoqëri, jemi destinuar, dhe unë besoj që sporti e bën këtë. Brënda kësaj, apo më kujtojtë që në 2013 një nga premtimet kryesore që kishit kur erdhët në pushtet, ishte që do rikrionit pikërish këto klasat sportive të cilat pastaj shkonin të ekipet zinxhire. Sa po kemi bërë? Pra ndaj them, aktiviteti ishte lançimi i projekt. Ne në Tiranë kemi filluar më herët me shkollat komunitare, kemi 75 palestra në Tiranë që janë pjesë e këti super organizimi, ndërkom vjen mirë që tani po ndodhe në Shqipëri, u blen dhe uniformat, u bën një paradë të gjithë qyteteve me klasa sportive aktualisht në shkollat e Tiranës, në 9-vjeçaret. Absolutisht, sa po kanë marrë uniformat dhe janë filluar, le themi ka filluar ajo traditë që ishte lënë pas dore prej kosh. Domethënë, një nga kënaqësitë të kësaj pune është kur më merr dikush dhe më thotë, a më ndihmon që të futet te ky kurs se tek shkolla Samir Frashë është kjo shoqat ose The Invaders apo Galactic, se tani më kujtohen grupet e këtyre kanë kampionatet e tyre, pra njohin çuna gocat qyteteve të tjera, është fantastike. Po krijohet një frym që brezin se pati. Ne ishim vetëm unë. Ky brez po bëhet gjithmonë më shumë ne. Dhe unë besoj që një shoqëri
ku çuna dhe gocat e vegjël luajnë skuadër dhe kuptojnë që asnjë gjë nuk arrihet vetëm. Duhet të ndash me tjerë, dikush duhet ta pasoj që ta bësh kosh, pik ose gol. Unë them që kjo është e jashtëzakonshme. Ndaj dhe nëse më pyet cilë është ambicia ime për 2023-in, për vitin e sportit, pa tjetër rezultatet e ekipeve elitare, pa tjetër infrastruktur, ne kemi çliruar pishinat, është rikthyer Federata e Notit pas 20 viteve në pishina publike dhe jo më në për hotele, gjithashtu kalçetot atje, gjithashtu pista e atletikës, Tirana ishte pa pista atletike të kujtoj, kështu që mbas stadiumit Luiza dhe gjithë të tjerët kanë pistën e atletikës, sa po kemi rikuperuar si pron kompleksin Dajti, edhe aty do të bëhet një super transformim, dhe unë gjykoj që për te i këtyre, gjëja më e rëndësishme është karakteri, skuadra dhe çuna dhe goca që kanë një jetë të shëndetshme. Sigurisht kemi edhe disa plane ambicioze, unë besoj që ajo që ndodhi me arenën kombëtare është fantastike. Ka zhdërvjellcuar nga ana ekonomike atë zonë dhe në vend të qenit një cop fushë jeshile ku njëherë një javë luhet ndeshje, aty është një qendër tregtare me restorante, me Lufthansën, me Tumon, me disa kompani, me dyqane, me shopping, me bare, me lokale, ku edhe luhet një ndeshje futbolli, ku bëhet edhe samiti Bashkimit Evropian. Kështu që plani është të bëjmë një gjë tek stadiumi Dinamo, tek stadiumi Selman Stërmasi, që do të hapim një gardë dhe një thirrje për transformuar gjithë atë zonë, se mund të japi Tiranës rre një perspektivë ekonomike të jashtëzakonshme, siç është bërë për njësinë dy arenë kombëtare, dhe duam të bëjmë një gjë me Pallatin e Sportit Aslan Rusia. Jam i sigur që këta gjithologët që më citove do kenë vërejtje edhe për këto. Po po e them unë i pari. Aslan Rusi ka qenë hangar i avionëve, i kaçatorëve, si quheshin, të ushtrisë italiane. Pra një hangar që u përshtat në, le themi, Pallat Lojrave me dorë. Po nuk është një arenë mirëfillt. Kështu që për këtë arsye jam gati t'i bëj dhe këto betejë.